Miqtë të ditë re, jemi zhvendosur sot në ambientet e një ekspozite. Një ekspozit e ideuar nga piktori shumë i talentuar Amarildo Rucci e quajtur Ringjallja. Në fakt, po të hedhim sytë rreth rrotull, shohim përveç ngjyra dhe këto piktura të cilat janë krijuar nga dora e një talenti të vërtet siç është Amarildo, shohim një stil shumë të veçantë, stilin surrealist. Dhe ajo çfarë e bën më të veçantë është edhe fakti se këto piktura janë realizim 100% me gishta. Atëherë Amarildo, përshëndetje. Ja pra kur i takohemi sërish, tani më jo në studion e ditës së re, por këtu në ambientet e ekspozitës tënde, e quajtur Ringjallja. Na fol pak për idenë e kësaj ekspozite dhe për fabulën. Mirë se erdhët në ekspozitën time të radhës personale, këtu në Muzeun Historik Kombëtar, e cila titullohet Revival, Ringjallja, ka të bëjë me të gjithë qenien njerëzore në tërsi, në të gjithë kuptimin e saj, marrëdhëniet mes njerëzve, gjendjet emocionale të cilat përplasen me njëra tjetrën në formën e dualizmave, mund ta them, duke sjellur edhe përfundimin e veprës dhe mesazhin e saj. Kjo ekspozit përmban rreth 60 vepra, të cilat janë të ndara në dy cikle. Është cikli i parë që ndodhet në dhomën në hyrje të ekspozitës, edhe është ky cikël të cilin ne kemi këtu pranë nesh. Është luajtur me simbolikat, qëndrojmë brenda surrealizmit, një surrealizëm simbolik ku me pak element duke përfshirë edhe emocionin, edhe element figurativ të që janë afër pjesës reale, mund të them, të cilët vinë nga imaginata ime, nga bota ime, ndosha her-her edhe pavedishme, her-her e vedishme, dhe ndryshon, do më thënë, si pas gjëndjes time gjatë realizimit pikturës. Kështu që kjo është ekspozita ime radhës këtu në Muzeun Kombëtar, dhe paka shumë ky ishte një loj, mund të them, perceptimi i parë për shikuesin. Në fakt, po ta vëmë re në fillim të ekspozitës, është e vendosur një pikturë që është e quajtur Fryma e Vdekjes, apo jo? Jeni afruar me titullin, ndoshta ashtu e keni perceptuar, edhe, por titullohet Shpirti i Vdekur, dhe një nga arsyet që si që shikoni veprat nuk e kanë titullin poshtë tyre, është në këtë erë, në këtë ekspozit kam dashur që mos të ndikoj të këshikuesi, sepse ndodhë që mund përfshihesh me veprën, për titulli të dërgon diku tjetër edhe kryon një loj konfuzioni të këshikuesi edhe të kë emocioni që merë me veprën, kështu që titullit janë, qdo veprë ka titullin, për janë të fshehura pas veprave. Kështu që, si që thatë, Ringjallja vjen pas një vdekje cila në këtë rast është shpirtërore edhe vazhdon në rrugtimin e saj nga tullumbaci i zi në fillim, fillon me një transformim, kemi edhe mund të quaj një simbioz artistike ku figurat bashkëveproj me njëra tjetër në habitatën ndryshme. Në këtë rast që kemi pranesht është një emocion i momentit i cili pas i hidhet mbi të lajo, unë komunikoj me emocionin edhe përpiqem të shikoj atë që nuk është, atë që nuk gjendet brenda veprës, edhe të ngacmoj me element të tjerë surrealist të cilët e dërgojnë veprën në pjesën ku unë dua të shkoj, dhe më thëmë, si pas ideologjisë ime. Një Ringjallje etiketuar në figurën e femrës dhe kameleonit. Si do e bënit këtë lidhje? Janë ndoshta aq të afërta, por edhe aq të larta në të njëjtën kohë si figura. Por femra është muza e krimtarisë ime, është frymëzimi që marr, energjia që m'jep. Jam persona të veçantë që ndikojnë në gjendjen time shpirtërore. Jo çdo kush mund frymëzoj për të pjesë, është një lidhje shpirtërore, besoj, dhe që të dërgom në një lloj udhtimi artistik dhe krimtarie shumë të fuqishëm edhe plot emocione. Kameleoni është
lidhë më shumë me mua si artist, ndryshueshmërinë që ka të ngjyrës nga gjendja shpirtërore, edhe unë jam shumë i lidhur shpirtërisht me veprat e mia edhe gjatë krijimit të veprave, krijoj një kontakt edhe pse teknika me anë të duarve të shton emocionin, ndjesinë që ke me anë të ndaj të lajës në momentin e prekjes, dhe ndoshta kjo është një nga arsyet që unë përfshijem më tepër emocionalisht me veprën. Besoj teknika është një nga arsyet e kësaj përfshirje. Por që gjithmonë kam përdorur simbolikat në veprat e mia, edhe po të shikoni kur je përballë një pikture, të lindin shumë pyetje. Edhe pjesa e simbolikave të ngacmon shikuesin, por edhe është natyra veprave e cilat fut në një lloj gjendje të misteri, edhe përpos pjesës së ngjyrave dhe mënyrës se si është trajtuar, aty ka një botë plot të, është ajo pjesa që nuk është diçka që është e prekshme ose e reale, edhe është një botë komplet tjetër e cila bën të lindin pyetje. Në fakt, jeni cilësuar si piktori i cili zhduki panelat. A mos ka qenë ky edhe një ndër elementët që kanë gjallur kuriozitet tek artëdashësit edhe normalisht edhe piktorët e tjerë? Besoj ndërtimi një artisti ka të bëjë edhe me pjesën se si e trajton, do më thënë personalizimi artistit, mënyra se si e trajton pikturën, se si e përcjell imazhin, është një pjesë e veçantisë artistike. Por unë krimtarin time nuk është se e bazoj vetëm të teknika, është një pjesë plotësuese Amarildës, besoj, edhe pjesa më rëndësishme është ajo që ka përcjell ideologjia, emocioni, se sa i lidhur je me veprën, se sa përmban, do më thënë, pjesa artistika në brëndësin të ndë, por edhe se sa rrinë të përcjell është të njerëzit. Besoj se edhe pse në art ka shumë pyetje pa përgjigje, besoj edhe kjo është një nga, nuk mund t'i shkosh çdo lloj vepre ose mendimi deri në fund. Kjo është edhe e bukur, domethënë e artit. Ndoshta nganjëherë fjalët janë të tepërta, por që teknika ka qenë është pëlqyer shumë, është e veçantë, edhe mënyra se si e trajtoi nuk është thjesht finger painting, por përdor të gjithë elementin e dorës, është sigur të janë të gjithë numrat të panelave të kmasia gishtërimve. Ekspozita e fundit, para kësaj normalisht ka qenë në 30 qershorin e vitit kaluar. Keni mbajtur edhe shumë ekspozita të tjera, sepse keni filluar të mrejni me pikturën që në më është të vogël. Çfarë ka të veçantë kjo ekspozit? Si që thatë dhe ju, kjo është ekspozita e 8 personale radhës e imja. Ka qenë një rrugëtim shumë i bukur dhe intensiv, kanë qenë edhe në Europë me ekspozicione, por edhe këtu në Shqipëri. Çdo ekspozit ka të veçantën e saj, nuk mund bësh një ndarje specifike. Në moment që artisti realizon një ekspozit, ajo është ekspozita më e bukur për të, edhe momenti, besoj momenti vlen më shumë se sa një përcaktim në kohë. Edhe momentalisht jam shumë i kënaqur me ekspozitën, edhe mënyra se si është pritur nga njerëzit, shikueshmëria, vlerësimet edhe pjesa mediatike, si që jeni edhe ju, që e ka vlerësuar edhe kanë qenë pranishëm, edhe kanë qenë më afër se kur me vepra. Besoj se keni pasur Amarildo shumë mbështetës siç e përmendët pjesa e medias mediatike, por edhe ajo e profesionistëve. Shumë artistë të tjerë, piktor, shqiptar, besoj se i kanë vizituar ambientet e kësaj ekspozite. Si ka qenë përshtypja? Patjetër, edhe kjo është një vlerë e shtuar e ekspozitës. Është gjithmonë mirë kur miqtë e tu artistë vinë dhe shikojnë punimet. Edhe ka pasur shumë profesionist fushës, artistë edhe miqtë mi, se nga gjithë kjo rrugëtim është krijuar edhe një lloj rrethi me miqtë të artit, mund ta saksoj. Edhe është pritur shumë mirë nga të gjithë, ka pasur vlerësime dhe kjo është diçka për të vlerësuar edhe nga unë. Edhe
Një pjesë tjetër që duhet prek është edhe pjesa rinore që ka qenë e përfshirë në qenë natën e Apis edhe vazhdojnë vinë edhe është po ndjet një lloj ndryshimi, ardhja e të rinjve në ekspozitat e pikturave. Edhe kjo është diçka e mirë, domethënë edhe më bën ndiem edhe unë ish përblyer për punën e ndikimin që kam tek rinia shqiptare. Në fakt e di tani do doja të zhvendoseshim edhe të vendoseshim në një nga pikturat për cilën ti ke marr komentin më të bukur ose më pikant. Komentet në momentin që njerëzit futen në ekspozit edhe bëjnë atë xhirën e tyre, gjithse cili ndalon në një piktur që gjen më së shumti vetën, por që unë personalisht i kam të gjitha njësoj, nuk mund të ndaloj të një piktur, edhe emocioni më të madhe e marë gjatë kryimit veprës, në atë moment është në kul e gjithë gjendja ime emocionale dhe ajo pjesa e lumturis, mund të them kryuese, por që ndryshojnë komentën, varsit pikturave, gjitha janë pëlqyer, është ai autoportreti që ndodhet atje. Mënyra qëndrimi, misteri që ka brënda, ajo pjesa që qëndron poshtë, të kryon i dënë që po rjedhë akoma, ka qënë i menduar mirë dhe i pozicionuar në dhomën e ciklit të dytë, mund të quaj që është dhoma më ngarkuar emocionalisht, mund të them edhe aty kanë ndaluar shumë njerëz të kaj autoportret. A i ke arritur pritshmëritë tua me këtë ekspozita, Marilda? Po, besoj se po. Edhe njeriu nuk knaqet ndonjëherë në mund ta themi atë çka bën, sidomos kur jena në i përfshirë me artin, arti është një pafundësi, është edhe nuk ka fund. Sa vjen edhe thellohesh, gjithçka që të rrethon kthehet në art. Edhe por jam, siç e thash, jam shumë i kënaqur edhe nga pritshmëritë edhe nga mënyra se si njerëzit kanë vlerësuar dhe kanë pritur, se është një pjesë e kënaqësisë që merr artisti. Në moment që arti i ti, bota e ti, gjendja e ti shpirtërore arrin të përcillet tek shikuesi. Kjo është një vlerë e shtuar për mua. Në fakt, për të gjithë shikuesit që na shohin, ambientet e kësaj ekspozite do të jenë të hapura deri në 14 korrik, edhe për gjithë ata që e duan artin dhe normalisht duhet jenë kurioz për artin që bën Amarildo, me këto piktura që duhet thënë janë vërtet të mrekullueshme. Atëherë, donim të përmendim në fakt edhe çështjen e pritshmërive për të ardhmen. Në 14 korrik kjo ekspozit mbyllet. Po punon me diçka tjetër, keni një plan ndoshta në ndonjë vend jashtë Shqipërisë? Momentalisht jam i fokusuar tek ekspozita. Më pas planet janë të mëdha, por që kërkojnë kohën e vet edhe duhet të marrën një ripërtëritje shpirtërore, besoj mbas gjithë kësaj shkarkese krimtarie, edhe besoj së shpejti mund të kem një projekt edhe jashtë Shqipërisë. Edhe synimet janë shumë mëdha, por por momentalisht jam i fokusuar këtu. Mbas 14 korrikut do lë pak në mister të ardhmen time. Atëherë, kjo ishte intervista jonë me piktorin shumë të talentuar Amarildo Ruçi. Ne e falenderojmë dhe normalisht i urojmë suksese në punimet e tij të ardhshme dhe në ekspozitat që normalisht do të jenë akoma dhe më madhështore. Shumë faleminderit edhe ju, si gjithmonë kënaqësi edhe tek studio, por edhe sot që erdhët këtu në ekspozitën time. Faleminderit Amarildo. Të dashur miq, shpresoj që ti keni shijuar shumë këto pamje dhe normalisht intervistën tonë me Amarildo Ruçin. Dhe siç e dini, nesër në orën 7, prapë me ditë e re.